A da e velipojës në vazhdimësi do të ketë një disiplin të hekur. Të paktën, kështu deklaron trajneri sapo ardhur Kreshni Krebi. Tekniku i velipojakëve ka nisur punën me skuadrën e tij dhe përpara ka një sfidë të vështirë, siç është qëndrimi në kategorinë e parë, duke qenë se Ada aktualisht mban vendin e parafundit në rendije. Futbolli nuk është me kohë të pjesshme, tregon Krebi, ndërsa bën të ditur afrimin e disa futbollistëve të këtij ekipi. Tek Ada Velipojës ju siguroj se do të ketë një disiplinë të hekur. Futbolli nuk është me kohë të pjesshme, ndaj kërkohet mobilizim dhe frekuentimi plot i seancave servitore. Këto janë disa prej ndryshimeve tek Ada. Ju bëj me dije edhe ardhjen e disa lojtarëve të tjerë si Vahedin Pevaj, Paulo Markola, Erbet Hotaj, Denis Çokaj dhe Izmir Aldo Smani. Pavarësisht ardhjes së këtyre lojtarëve, duhet jemi të vendosur që të bëjmë më të mirë në mundshme në çdo sfidë që kemi dhe çdo ndeshje duhet i marrim me radhë për të arritur objektivin që është qëndrimi në kategorinë e parë. Ju siguroj se ata do jetë një ekip i mobilizuar dhe në çdo ndeshje do të kërkojmë vetëm fitoren. Dua të falenderoj futbollistët, të cilët kritikat e mia i kthejnë një motivim më shumë dhe stimul për të arritur fitoren në takime që kemi dhe në vazhdimsi. Nuk dua që të merrem me problematikat ekonomike që skuadra ka, sepse jemi si një Fiat Ritmo realisht, por premtoj se Ada do të jetë rrezikshme për çdo Ferrari në kategorinë e parë. Po punojmë për riorganizimin ku gjithsesi duhet që të përmirësohet. Stërvitja zhvillohet me metoda bashkore për një të ardhmen më të mirë dhe për të vlerësuar maksimalisht panelin për cilën luajmë, deklaron Krebi. Ky qëndrimi i teknikut Krepi vjen në prag të ndeshjes që Ada ka me Adriatikun e Mamurasit, skuadër që renditet në vendin e fundit dhe ndeshjen në cilën kërkohet fitoria me çdo kusht, si e vetmja shpresë për mbijetesën.